Të enjtën në Prishtinë u shfaq premiera filmit Një tregim Prishtine. Film ky i cili ka në fokus jetën e Aurorës dhe të Benit, të cilët për të gjetur parat për trajtimin e vajzës së tyre Fionës jashtë vendit, ballafaqohen me pjesën e errët të botës dhe përballen me betejë të ndryshme. 85.000 euro. Jeta atyre e qetë dhe e lumtur merr kthesë drastike dhe ndron tërësisht. Mirë po, pikërisht kjo gjendje e rëndë emocionale e tyre vë në pa edhe problemet që ka shoqëria kosovare. Një tregim Prishtine pasqyron realitetin kosovar me aktorët e njohur Donat Qosja dhe Teuta Krasniqi. Paret kryhen! Regjisorja këtij filmi, Burbuqe Berisha, në konferencë për media tha se këtë film e bën të veçantë tema që trajtohet aty. Ka disa linja filmi, do më thonë jo vetëm problemin shëndetësore dhe sfiden e dy prindve për mbijetesën e vajzës, ka edhe pjesën e korupcionin, linjen tjetër që është e korupcionit, që është për mu është mjaft interesante edhe mjaft provokative. E skenaristja e filmit Një tregim Prishtine, Geto Arb Mulliqi Bojaj, tregoj se gjatë procesit të shkrimit të skenarit ka pas momente kur edhe ka qarë. Shkoj një arës kur vdesur. Të kom pas një moment që ka qenë një pjesë që e kanë donati me Arti Ollën, gjithësisht Benja dhe Fiona skena, kur e kom shkru kom qajtë, se kam qenë të e pa atë dialo, kam qenë të e dëzhu, kam qenë të e pa skenën. Aktorët kryesorë në filmin Një tregim Prishtine, Teuta Krasniqi dhe Donat Qosja, treguan për sfidat emocionale me të cilat janë balafaquar gjatë procesit të gjirimeve. Sfida ma e madhe cilën e bone pytjen ka qenë ndoshta pikrisht mos të primi emocioneve. Dhe me Donatin vazhdimisht dhe me Buqen kemi bisedu që qysh me mundu që me i majtë sa ma të mbrendshme ato emocione, sepse filmi nuk duran gjithë shka. Më ka pëlqy shumë, do me thonë, prej filimit më ka pëlqy shumë si rol edhe gjithashtu si projekt. Do me thonë, nuk ka baj nëse thonë që përfundimisht e kemi bo nështë anë një projekt sukses shumë. Në seriosisht nuk pëtja, si jetu marrë vesh, a nuk jetu dashtë me marrë vesh. Producenti i këti filmi, Agron Vula, tha se përveç Kosovës, filmi Një tregim Prishtine shumë shpejt do të shfaqet edhe në kinemat në rajon. E sot në Kosovë s'kanë metë Cineplex, si spodim Prishtinë. Tash shumë u gëzova se djenë në thiri drejtori dokufestit në Prizren, edhe më tha që me shfaq filmin edhe në Prizren, do thotë edhe në Prizren ka me qenë premiera. Besojmë, do të provojmë edhe me shku me ba dhe premierën në Shkup, për Macedoni edhe në Tiran, pa tjetër. Unë jëmë të e hupë punën ben, burimin e betëm të pareve që e kemi jëmë të e hupë. Në filmin Një tregim Prishtine, në mesin e sfidave të shumta me të cilat balafaqohen personazhet, është edhe dilema e vrasjes së një njeriu për të siguruar parat për shërimin e vajzës. Se si rjedh ky film deri në fund të tij, juve ju mbetet të shkoni në Cineplex në Prishtinë, aty ku filmi do të shfaqet për vetëm 2 javë. E di, ama, po do më jadhën babit. A, babit, okej, okay, anë.